Televizionet në Shqipëri krijuan të hënën grupin e punës që do të ndjek procedurat për matjen e audiencës në vend. Kryetarja e Autoritetit të Mediave Audiovizive Armela Krasniqi tha se kjo është një kërkesë e Bashkimit Evropian, por që vendi ynë është i vonuar në këtë aspekt, ndaj puna duhet të filloj tani. Matja e audiencës është një domosdoshmëri për vetë tregun mediatik shqiptar. Nuk është një domosdoshmëri për institucionin regulator. Nga ana e përfaqësuesve të medias, transparenca ishte kryefjala e diskutimeve. Se është shumë e qartë që ne duam gjithë dim se si është audienca, por kur jemi 137 persona ose pronar ose media, është e vështirë pastaj për të ndarë që si pranohet dhe sa pranohet edhe a ka masa siguruese që kjo të vlerësohet pasaj. Aksese që kanë operatorët për të verifikuar transparenca, për naturisht në joint committees mund të jenë prezente 136 operatore. Grupi punës do të shqyrtoj në ditët në vijim modelet më të mira europiane për të vijuar punën. 5 ose 6 modelet të vëndeve fëqini ose dhe europiane, se si e kanë bërë këtë, që në takimin tjetër ne të vendosim parimet, pra cili është modeli më i mirë për neve, dhe disa parime mbi cilat do të punojmë në vazhdimësi. Uroj që të ketë transparencë maksimale gjatë këtij procesi. Shqipëria renditet ndër vendet e pakta në Europë, e cila nuk ka një mekanizëm të gjithpranuar për matjen e audiencës në radio televizione, ndërsa në këtë proces pritet të marrin pjesë edhe kompanitë e marketingut.